Lega Juve, hajde mi prvom da to diskutujemo. U među trajektori smo ve broj. Eto, ne bila kako se proda univerzitete da nema uvrza i dobro. Si janë solidaritet me ne. Kur të mbaroj aktiviteti sotëm, do ketë dy mënyra se si do lexohet. Njëra prej mënyrave do jetë ajo që ngjojmë përditë. Do jetë leximi që bën Ciniku. Ciniku do thoi protesta studentëve ishte protesta atyre studentëve që duan të kalojnë lumin. Do thoi protesta studentëve ishte kundra kriterit të mesatarës si kusht për të futur në ciklin e dytë studimeve. Pse, se studentë nuk duan të lexojnë, studentët duan që të marrin pesën edhe të kalojnë edhe në master. Ciniku do baje moralin edhe nuk do shohi fare procesin. E kështu Ciniku nuk do t'ja di fare për të vërtetat e dhimbshme të universitetit. Edhe ne duhet bëjmë një lexim tjetër. Ne sot sikur mblodhëm këtu, sikur rallë herë ndodh, ndoshta për mos thënë kur, ose në fakt nuk është kur se ndodhi edhe te Fakulteti i Inxhinierisë së Ndërtimit para disa ditëve. Ne sot këtë si hapësir duhet me përdor me përmbush kushtin e të vërtetës. Edhe kush është kushti i të vërtetës? Kushti i të vërtetës është i hapjes zë dhimbjes.
Tjapi zë dhimbjes do thotë që sot të themi disa të vërteta dhimbshme që asnjë nuk e merr përsipër me i thënë për universitetin. Që sot themi se universiteti dhe studenti janë mjerisht të ndarë nga njëri tjetri. Që sot themi se universiteti është totalisht i nënshtruar ndaj tregut, edhe universiteti ka vetëm dy detyra kryesore: të prodhoj të pa punë edhe punëtorë call centerash. Sot ja vlet themi se universiteti në vendin tonë ka përfunduar në dy lloj modelesh, edhe na duhet të prodhojmë një model tretë. Modeli parë është ai i universiteteve të tilla shtetërore që janë kthyer në disa burokraci të lodhura shtetërore kundra studentit. Edhe modeli i dytë është modeli i disa sipërmarrjeve të rëndomta private, sikur e dim shumë mirë se si janë qytet. E sot na duhet të prodhojmë një universitet, t'ja nisim e prodhojmë një universitet tretë. Atë universitet që themelojnë studiuesit, studentët edhe pedagogët. Për të kërkuar që një universitet të themelojnë studentët edhe pedagogët, duhet përmbushen disa kushte bazë. Do ju jap vetëm një shembull sa banal është ligjërimi publik në këtë vend edhe shkencor lidhje me kushtet e jetesës edhe të studimit studentëve. Instituti i Statistikave në vendin tonë thotë se për një student gjatë 9 muajve jetese në këtë qytet, duke përfshirë të gjitha shpenzimet e domosdoshme nga kostoja e jetesës, te tarifa konviktit edhe tarifa studimit, thotë që një student mundet të shtyjë 9 muaj në këtë qytet me vetëm 1.500.000 lekë vjetra në vitë. Problemi është se nuk është ne që jemi najër, nuk është ne që jemi utopike dhe kërkojmë ulje tarifave drejt zeros, se nuk kemi mundësi ekonomike me i përballu. Paradoksin vendin tonë është se utopik edhe në parajs janë ata që pretendojnë se kanë vërtetat shkencore. Edhe sot duhet themi që duhet të bëjmë ne studentët vlerësimit. Themi që një universitet që punë aktit, i cili sillet si më katolik se papa, që kur vjen papa jemi të gatshëm me rregullu fasadën, por tek podrumet poshtë në këtë korpus asnjë nuk bën investime.